Are you ready? Përtej Fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen live Radio Shkodra. Përshëndetje dëgjues të Radio Shkodrës dhe ju që na ndiqni në transmetimin online në Facebook në faqen live Radio Shkodra. Mirë se vini në emisionin e kësaj jave Përtej Fasadës. Në veçanti në zonën veriore të vendit, këtu në qarkun e Shkodrës, fenomeni i gjakmarrjes mbetet sfidues dhe vlerësohet si një plag që nuk po gjen shërim. Vrasjet që fatkeqësisht nuk janë të rralla e shtojnë numrin e familjeve që ngujohen për t'u ruajtur hakmarrjes. Konfliktet që mbarten nën petkun e gjakmarrjes vazhdojnë të jenë në vijimësi pra një sfidë dhe të tregojnë paftësinë e shtetit për të parandaluar ato që rëndom quhen si vrasje të paralajmëruara. Megjithatë, sfida vazhdon për shtetin, por përpjekjet dhe kontributi nga ana e shoqërisë civile e institucioneve fetare, por edhe organizmave ndërkombëtare vijon për të parandaluar gjakmarrjen, për të frenuar këtë fenomen, si dhe pasojat për të zbutur pasojat që vijnë prej tij. Mes tyre një zë i fuqishëm prej disa vitesh kundër gjakmarrjes dhe ngujimit është edhe ai misionares së pajtimit, zonjës Elona Prroj, një grua e re, bashkëshortja e pastorit të ndjerë nga Shkodra, Dritan Prroj, i cili u vra për gjakmarrje në moshën 34 vjecare, një ngjarje kjo që ndodhi në vitin 2010 këtu në qytetin e Shkodrës, dhe që erdhi si pasojë edhe vendimit të pastorit të ndjerë për të mos u ngujuar për një krim që nuk e kishte kryer. Amaneti i pastorit pas vendimit për të dalë nga ngujimi që u la familjarëve të tij ishte që edhe në rast sa i vritej të mos vijonte hakmarrja nga ana e familjes dhe në fakt familja Prroj ka në përmbushje të këtij amaneti i ka dhënë fund hasmërisë. Pas kësaj ngjarje është bashkëshortja e pastorit të ndjerë, Elona, nënë e 2 fëmijëve, e cila vijon menjëherë misionin e Dritanit, atë të misionares së pajtimit në krye të kishës Fjala e Krishtit këtu në Shkodër. Një vit pas ngjarjes, Elona krijon edhe një fondacion duke përmbushur këtu, duke zbatuar kështu edhe një projekt të bashkëshortit të saj, është fjala për fondacionin jo gjakmarrjes, projektës, që në fokus ka pikërisht frenimin e këtij fenomeni, por edhe ndihmën për familjet që janë përfshirë nga gjakmarrja dhe ngujimi. Elona Prroj është e pranishme sot në studion e emisionit Përtej Fasadës për të folur pikërisht për historinë e saj dhe për këtë që i është përkushtuar prej disa vitesh misionit të pajtimit. Zonja Prroj, mirë se erdhët, faleminderit për gatishmërinë për qenë e pranishme sot në këtë emision, kënaqësi tu kemi në studio. Mirë se u gjetesh, kënaqësia ime të jem këtu me ju. Do të drejtohem me Elona për thjeshtësitë të komunikimit tonë. Në fakt një histori e dhimbshme kjo e juaja, po aq edhe frymëzuese për të gjetur forcën për të falë kur dhimbja dhe halli që shkaktojnë ngjarje të tilla, tragjedi të tilla, ja është e madhe. Po mushen 9 vite nga kjo ngjarje. Ç'mund të thoni sot? Çfarë ndjen një person, një familje kur fal vrasjen e të afërmit e njeriu të dashur? Me çfarë shpërblehet, e kam fjalën shpirtërisht dhe moralisht, një vendim i tillë? Në fakt, është vështirë të mund të nxjerrësh një pamje të përgjithshme të rezultateve të procesit të faljes, por gjatë gjithë këtij procesi ne kemi mësuar që është më lehtë dhe është e durë, është më mirë të bësh gjën e durë sesa të bësh gjën më të lehtë. Edhe kemi kuptuar që edhe pse procesi i hakmarrjes mund të të shpërblej apo mund të të japi kënaqësi për një moment të caktuar, por deri diku të mund të rëndon ndërgjegjen gjatë gjithë jetës. Procesi i faljes në fakt është një proces që merr gjithë jetën, por të jep një liri që asnjë gjë tjetër nuk mund ta japi. Nëse do të shikonim rezultatet në aspektin emocional, unë do ta shpjegoja me këto fjalë, domethënë që hakmarrja është e lehtë dhe mund të bëhet brenda një dite, ndërsa falja është diçka, një proces që duhet të punosh gjatë gjithë jetës.
edhe të ngrihesh mbi veten tënde, të ngrihesh mbi gjakmarrjen, po them se deri diku hakmarrja është një fenomen njerëzor. Nëse ne jemi të bërë prej mishit dhe të gjakut, ne kemi brenda nesh atë instiktin e hakmarrjes, por në fakt gjakmarrja është një fenomen primitiv që jo vetëm është kompleks, por është edhe më i vështirë se edhe aktorët që janë pjesë e kësaj mendojnë se mund të jetë. Në aspektin shpirtëror, procesi i faljes për ne është procesi drejt një lirie të plot, që një person mund ta kuptojë në gjithë dimensionet e saj me kalimin e kohës. Unë besoj fort që hakmarrja i takon Zotit, edhe për ne njerëzit hakmarrja e përsosur është falja. Kështu që ne kemi luftuar dhe kemi punuar dhe nuk them se kemi arritur plotësinë e faljes, por ne jemi në një proces që ditë për ditë të ngrihemi edhe të falim. E thash edhe në fillim që sa e dhimbshme është edhe aq frymëzuese një histori e tillë, pikërisht për gjetur forcën për të falur. Në fakt, nga përvoja juaj, nga ajo që ju keni konstatuar, sa frymëzuese ka qenë kjo për raste të tjera të këtij lloji. Në fakt, kur ngjarja ka ndodhur, ne kemi qenë kaq të pikëlluar në gjithë dhimbjen dhe në faktin e sa tragjike ka qenë ngjarja, sa nuk kemi menduar efektet që do të ketë mbrapa historia e Tanit edhe gjithë sjellja jonë. Në fakt, shumë njerëz përballen me situata me ngjarje të ndryshme dhe ne nuk mund të krahasojmë dot ngjarjet dhe fatkeqësitë dhe barret që njerëzit kalojnë, por në fakt ne mund të krahasojmë reagimin ndaj ngjarjeve që na ndodhin. Edhe unë mund të them sot që rasti i Tanit edhe shembulli që ai ka dhënë me jetën edhe vdekjen e tij, por gjithashtu edhe pasardhësit e tij dhe familja e tij, kisha, mendoj që ka pasur ndikim jo vetëm në Shqipëri, po anë mban botës. Elona, duke ju referu intervistave që keni dhënë në media, kujtoj një shprehje tuaj, e quani veten si vlonjatja shkodranizume. Pra, një vajzë vlonjate që vjen në Shkodër me ëndra, me dëshira për jetën, por që fati përmbys disa gjëra. Në fakt desha të di këtë, si dhe kur filloi shkodranizimi juaj? Në fakt, unë kam jetuar më shumë vite në Shkodër se që kam jetuar në Vlorë, dhe nëse do të analizoja veten time, ndihem më shumë shkodrane se vlonjate. Domethënë, Shkodra ka pas një ndikim kaq të madh në rritjen time, në maturimin tim, më shumë se ç'do të kishte Vlora. Ky shkodranizim filloi që në momentin që unë vendosa për të filluar një familje në Shkodër, edhe sot unë kam fëmijët e mi shkodran, pavarësisht se si mund të ndihem unë, prap duke pasur 2 shkodran në shtëpi çdo ditë, më bën që të ndihem edhe më shkodrane. Edhe jo vetëm kaq, por kur ne kemi vendosur për të jetuar në këtë qytet, duke pasur mundësitë për të filluar jetën edhe në vendet e tjera, ne kemi vendosur të jetojmë këtu, edhe kemi mësuar se si ta duam këtë vend, edhe ti duam këta njerëz me talentet edhe me dobësitë e tyre. Edhe duke marrë shkas në fakt nga shprehja e bukur dhe e famshme me ken shkodran tana i ban, unë në fakt akoma s'kam arrit me i bë tana, kështu që jam drejt asaj rruge. Dhe ajo që ju ofroi Shkodra në fakt, si ndjeheni nga ajo që ndolli, nga ajo përmbysje e ëndrave e dëshirave të një vajze të re që vjen në Shkodër për të krijuar një jetë tjetër mbase nga ajo që fati u solli? Në fakt, kur je në një proces për të jetuar jetën, ti nuk e ke mësuar si ta jetosh jetën më përpara. Domethënë, ti e krijon urën duke ecur, e bën rrugën duke jetuar, dhe nuk jam ulur për asnjë moment të fajsoj njerëzit apo të fajsoj vendin, sepse vendin e bëjmë ne. Secili person është përgjegjës për veprimet e veta, për gjërat që bën apo që nuk bën, jo vetëm për gjërat që bën. Dhe në momente të vazhdueshme jam përpjekur që të shikoj tek vetja ime çfarë mund të bëj unë në situatën që jam, në kohën që jam, me ato gjëra që kam në dorë për të bërë një të nesërme më të mirë për fëmijët tanë, edhe për brezat e rinj që do të vinë. Kështu që nuk kam dalur asnjë moment për të parë se çfarë bëri Shkodra kundra meje apo çfarë më bëri Shkodra, por gjithmonë kam zgjedhur të dua dhe kam zgjedhur që të shoh pozitivisht. Si filloi historia, Elona? Si jeni ndjerë ju në atë periudhë kur u detyrut të ngujoheni edhe të largoheni nga Shqipëria?
Në fakt, duke pastoruar kishën për vite me radhë, bashkëshortja im tani, bashkë me fëmijët, duke jetuar në Shkodër, ne jemi përballur me familje të ndryshme që vuani fenomenin e gjakmarrjes, por asnjëherë nuk e kam kuptuar se sa e vërtet edhe sa aktual është ky fenomen, për shkak se ka qenë larg meje, nuk ka prekur familjen time, nuk ka prekur njerëzit që dua. U desh që në vitin 2005, pas një ngjarje që ndodhi për shkak të dexhajit të bashkëshortit tim, u desh 25 meshkujt të familjes tanit të ngujoheshin në shtëpi për shkak të gjakmarrjes dhe vetëm aty kam kuptuar se sa komplekse dhe sa e vështirë është situata, sepse gjithmonë kam besuar që për sa kohë jemi njerëz dhe për sa kohë kemi arsyetimin dhe komunikimin si mjete për të arritur një zgjidhje apo në një rrugë të përbashkët, gjithmonë do të ketë një zgjidhje. Këtu në këtë situatë dhe me këtë fenomen kuptova që këto s'janë të mjaftueshme. Komunikimi, arsyetimi, logjika njerëzore nuk mjaftojnë. Edhe deri diku të çarmatos kjo lloj gjendje dhe të çon në një pozitë që ti nuk mund të bësh dot asnjë gjë për të ndryshuar gjërat. Kështu që ishte shumë e vështirë në momentin kur gjithë familja u ngujua. Ishte shumë e vështirë që për 4 vite që tani qendronte i ngujuar, ai do të pastoronte kishën nga shtëpia dhe kryesisht takimet javore do të bëheshin në shtëpi dhe të dielave kur ishte takimi i madh i të dielës do të ftonte miq të tjerë, pastorë të tjerë që të vinin të predikonin për shkak të pamundësisë për të dalë për gjakmarrjen. Kështu që për ne ishte një papritur e hidhur dhe e dhimbshme me të cilën nuk dinim as si të silleshim dhe as si ta zgjidhnim. Edhe në këtë realitet shumë të zymt për këto familje që përfshihen, si erdhi vendimi për të dalë nga ngujimi? Ishte diçka që e morët bashkarisht apo insistimi i bashkëshortit tuaj? Në fakt, ne ishim në Angli, ndërkohë që tani mori vendimin për të kthyer në Shqipëri edhe për të dalë jashtë për të mos qëndruar me i ngujuar. Kishim dyert të hapura, kishim miq që na prisnin në Angli edhe pretendonim dhe planifikonim që të jetonim aty për 2 vite. Edhe vetëm pas 2 muajsh tani merr vendimi që ne duhet të kthehemi edhe duhet të përballemi dhe të luftojmë kundra fenomenit. Tani ishte një burr luftarak që nuk vraponte ndaj problemeve, por ishte gati që ti përballte ato. Edhe deri diku brenda tij ishte një dëshirë e zjarrt për të dhënë definicionin e vërtet të pafajësisë, ndërkohë që unë nuk kam bërë asgjë dhe unë nuk bie dakord me vdekjen dhe me vrasjen e një personi, unë nuk dua të pajtohem me këtë akt. Edhe kjo ishte dalja e tij nga ngujimi, ishte deri diku si një shpallje, jo vetëm e konceptit të pafajësisë, po edhe të mos rënies së dakord me marrjen dhe ndërprerjen në mes të jetës së dikujt. Kështu që ky ishte vendimi i tanit edhe për mua ka qenë e vështirë për shkak se isha në mes të 2 zjarreve, nuk doja që të ndaloja hovin e tij edhe gjithë zjarrin e tij që kishte për të luftuar për komunitetin e tij dhe për shoqërinë këtu në Shkodër për të ndalur gjakmarrjen, por nga ana tjetër kisha frikë për jetën e tij. Dhe si e përjetuat atë periudhë jashtë ngujimit, sa pranishme ishte frika dhe cila ishte përditshmëria e familjes tuaj në atë kohë? Në fakt, kur tani doli nga ngujimi, nuk është se filloi një jetë normale, siç do ta bënte gjithkusht tjetër. Për tani dalja nga ngujimi ishte të bënte një ndryshim, të ndikonte në komunitetet, i shërbente Zotit në kishë. Kështu që gjithë itinerari i tij ditës do të ishte të shkonte në kishë, të merrte fëmijët nga shkolla, të vinte në shtëpi, të shkonte prapë në kishë. Kështu që për ne ky ishte qëllimi dhe ishte më i fortë se sa frika që ne mund të ndjenim brenda. Pas asaj që ndodhi, vrasjes, erdhi edhe vendimi i faljes nga familja. E dinit ju amanetin që kishte lënë tani që edhe në rast të ndodhjes të diçka të tillë familja duhet të ndaloj hakmarrjen, apo ishte një amanet që ja kishte dhënë të vllajt me sa kam dëgjuar në fillim, dhe si u nit nga ky vendim për faljen e vrasjes? Në fakt, unë kam marrë vesh për amanetin që tani kishte lënë vetëm në ditën e funeralit të tij. Kur isha e vetëdijshme për gjithçka që ka ndodhur dhe për këtë trashëgimi që ai ka lënë, jo vetëm për meshkujt në shtëpinë e tij, po trashëgimi për familjen time dhe fëmijët e mi. Unë ndjeva e privilegjuar dhe unë ndjeva sikur Zoti më kishte dhënë një favor për të jetuar 12 vjet krah një heroj të faljes. Sepse unë besoj kur je gjallë dhe mendon për vdekjen tënde, nuk do të mendoje për të çliruar vrasësit e tu.
Dhe për mua ky akt që tani ka bërë përpara se gjithë kjo të ndodhte dhe deri diku ka bërë gati rrugën e vet, është mbi njerëzor. Nuk mund ta bëj dot njeriu, sepse siç thash edhe më parë, njeriu në mishin edhe në gjakun e tij është hakmarrës, edhe në momentet e tij më të vështira do të donte më të keqen për armikun e vet apo për personin që e ka lënduar. Kështu që kjo ishte brenda meje, unë ndjeva privilegjuar që Zoti më dha hir dhe më dha favor të jetoja 12 vjet krati. Dhe kjo mbase ju nxiti edhe të merrnit më njëherë të vazhdonit misionin e tanit në krye të kishës, fjala e Krishtit si misionare e pajtimit. Du të di ku përqendrou fillimisht, ku ishte fokusi juaj në atë fillim misioni, më njëherë pas ngjarjes. Në fakt, boshllëku që la mungesa e tanit ishte i jashtëzakonshëm, edhe boshllëku që u krijua nga ikja e tij e tmerrshme ishte akoma më i jashtëzakonshëm edhe ishte gati i frikshëm. Kështu që ne ishim si një familje me fëmijët tek kisha që babai është goditur deri në vdekje dhe nuk ishte çështja e të qenit të trembur për jetën, por ishte çështja çfarë do bëjmë në situatën që jemi. Dhe në raste të tilla, instinkti nënës zgjohet brenda teje dhe je gati për të mbledhur të vegjëlit edhe për të kujdesur për ta, nuk mendon më për vete. Dhe kjo ishte ky ishte pozicioni në të cilin unë u gjenda për të bërë çfarëdo që mundesha të bëja në atë mungesë të madhe. Jo vetëm duke u kujdesur për kishën edhe duke zgjidhur situata të cilat u krijuan, por duke bërë më të mirën që dija. Shumë shpejt keni kriju fondacionin jo gjakmarrjes projektës. Me sa di ishte një projekt në fakt i ish pastorit të ndjerë i bashkëshortit tuaj. Ku është fokusu ky fondacion gjatë kësaj periudhe në këto 9 vite? Dhe çfarë ka arritë? Po, ne bashkë me kishën e kemi krijuar këtë fondacion vetëm 8 muaj pasi tani është vrarë, edhe deri diku për ne ishte një simbolike, një kalimi të pishtarit nga pastori tek ne, sepse ishte vizioni i tij dhe ishte ëndra e tij për të luftuar gjakmarrjen. Në momentin kur ai u vran, në çantën e tij ishte Bibla edhe një projekt kundra gjakmarrjes. Kështu që për ne ishte një simbolike marrjes së këtij projekti dhe për ta bërë atë vizionin dhe misionin e fondacionit jo gjakmarrjes po jetës. Synimet tona kryesore apo fushat tona të veprimit do të jenë 3, do të kualifikoja në këtë mënyrë. Së pari ne duam të propagandojmë edhe të mësojmë njerëzit me vlerat e shëndosha morale, duke mësuar faljen në vend të hakmarrjes, duke mësuar dashurinë në vend të urrejtjes. Duke mësuar të jemi të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit edhe të kemi durim më parë se mos të jemi gjaknxet. Në një pjesë të këtij vizioni apo të këtij misioni ka qenë gjithashtu edhe sensibilizimi i komunitetit ku ne jetojmë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe më gjerë, dhe gjithashtu duke të rrethur vëmendjen edhe të politikbërzve në mënyrë që të mos e fshehin gjakmarrjen nën tapet, si fenomen, po. Që miqt që do vinë të mos e shikojnë që është këtu, por të kuptojnë që hapi i parë ndaj luftës kundër këtij fenomeni është ta pranosh që ekziston, dhe kur ti e pranon që ekziston, ti do të gjesh struktura dhe mënyra dhe do të krijosh ligje se si ta parandalosh dhe se si të gjesh një zgjidhje në lidhje me këtë gjë. Kështu që kjo është një ndër fushat, një fushë tjetër në të cilën e fokusohemi është ndihma ndaj familjeve të ngujuara. Ndihma jonë është në një aspekt holistik, nuk është vetëm materiale, po shpirtërore, psikologjike. Ne vizitojmë këto familje dhe një ndër nevojat e tyre më të mëdha, sidomos kur flasim me burrat në shtëpi, është që ne nuk kemi nevojë për ushqim, nuk kemi nevojë për qeset që ju na sillni, ne kemi nevojë të ndrojmë 1 orë muhabet me juve sepse kemi harruar se si të flasim. Edhe është e dhimbshme të shikosh burrat se si janë deri diku denaturalizuar dhe ju është hequr ajo aftësia për të qenë burra, për të qenë sigurues për shtëpinë e tyre, për të qenë mbrojtës të familjes së tyre, të grave dhe të fëmijëve. Po për atë dëshirën e vullnetin që kanë ndërmjet këtyre personave, ndërmjet këtyre familjeve që janë prek nga ky fenomen, për t'i thënë ndal këtij fenomeni, për të dalë nga ky ngujim, për t'i thënë për të shuar një hasmëri. Ka vullnet? Ndesheni me këtë? Në fakt, është kaq komplekse, sepse edhe nëse
ne përballemi me familje që do të ishin gati të falnin gjakun. Ne jetojmë në një shoqëri që deri diku kënaqemi me evente tragjike që mund të ndodhin. Unë nuk e shpjegoj dot edhe nuk e di pse ndodh kjo gjë, por shoqëria shqiptare, dhe po të shikojmë lajmet dhe kronikat e ndryshme, janë të frikshme. Dhe gjëra që ndodhin në Shqipëri ndodhin në çdo vend të botës, për sa kohë njeriu do të ekzistojë ndodhin, por nuk ka një fokus dhe nuk i ndizën projektorët një ngjarje të hidhur apo të keqe kaq fort sa të bëjnë gjithë njerëzit të kuptojnë që vetmja gjë që ndodh në Shqipëri janë ngjarjet e tmerrshme dhe janë vrasjet. Kështu që duke marrë shkaz nga kjo gjë, edhe nëse familjet janë gati për të falur, ajo presioni i shoqërisë, presioni i komunitetit, forca e opinionit, çfarë të tjerë do të mendojnë nëse unë e bëj këtë, shumë e madhe se sa dëshira njerëzve për të falur. Ju thot pak më parë se tendenca e shtetit është që ta minimizoj fenomenin. Në fakt, cili është konstatimi juaj? Sa e përhapur është gjakmarrja në Shqipëri? Dhe keni shifra dhe numër familjesh që janë të prekura nga ky fenomen e të ngujuara? Në fakt, unë do të bëja një korrigjim. Unë do të thosha tendenca e shtetit nuk është ta minimizoj, por është ta mohoj. Për shkaqet që thashë edhe më përpara, ne aderojmë që të jemi një vend antar i Bashkimit Evropian, dhe mendojmë që duke i fshehur këto dobësit tona, rruga do të jetë më e lehtë, por në fakt bëhet më e vështirë, sepse siç thashë edhe më parë, është më mirë të bësh gjën e dur se sa të gjesh rrugën më të lehtë. Unë nuk dua që të bie pre e statistikave, sepse për mua gjëja më e rëndësishme nuk janë numrat edhe nuk janë shifrat. Mjafton një njeri që të vritet dhe është mjaftueshëm që gjithë qeveria shqiptare të ngrihet në këmbë për të kuptuar që një qytetar i vendit të vet nuk mund të jetojë dot, nuk ka të drejtën e jetës, që është e drejta themeltare e njeriu, është e drejta e jetës. Kështu që nuk dua të fokusohem tek statistikat dhe tek shifrat, por dua të fokusohem në mentalitetin. Mua më tremb fakti që në Shkodër është deri diku një mentalitet që nuk duhet të ta mësoj dikush. Nga brezi në brez, nga baballarët te bit, nuk është e nevojshme që ti ta kalosh me mësime të caktuara, apo në mënyrë të menjëhershme. Nëse dikush vritet, automatikisht gjithë familja duhet të ngujohet, edhe meshkujt e shtëpisë, dhe ky është një mentalitet. Në një shoqëri civile nuk duhet të ndodhi kështu. Në një shoqëri civile vrasësi duhet të paraqitet përpara gjykatave dhe të marrë dënimin e caktuar, por personat që s'kan bërë një krim janë të lirë sepse nuk janë përgjegjës ndaj një krimi që bën një person tjetër. Kështu që mua më tremb ky mentalitet edhe më tremb kjo përqasje që është e përhapur në masë edhe po kalon nga brezi në brez. Keni ju statistika, shifra, thame, se sa është numri i personave dhe i familjeve të përfshin nga gjakmarrja? Ne në fakt, unë nuk mund të flas në tërësi, por unë mund të flas në Fondacionin jo gjakmarrjes po jetës. Me gjitha projektet që ne bëjmë, ne kemi në fokusin ton dhe mbulojmë në përkujdesjen ton 50 familje të ngujuara. Në një rreze prej 5 kilometrash, dua ta cilësoj këtë, rreze prej 5 kilometrash nga qyteti i Shkodrës. Elona, ju me misionin tuaj i drejtoheni kryesisht grave, nënave, motrave, të këtyre familjeve që janë të përfshirë nga fenomeni i gjakmarrjes. Çfarë konstatoni, cili është reagimi me cilin ndesheni ju dhe sa ndikuese janë gratë për një ngjarje të tillë, për një fenomen të tillë? Në fakt, vetëm në vitet e fundit kam kuptuar se sa të rëndësishme dhe sa pjesëmarrëse janë nënat apo motrat në vendimarrjen nëse ato duan të arrijnë të finalizojnë gjithë ngjarjen me një falje. Është e vështirë në fakt, i flasësh një nëne për të falur gjakun e birit të vrarë, është shumë e vështirë. Është pothuajse ti nuk gjen dot fjalët në fjalor për të përqasur dhimbjes së një nëne që ka humbur djalin. Por prap mendoj fakti që këta gjithë antarët që shkojnë për të bërë pajtimet, bajraktarët, që flasin me burrat edhe me meshkujt e fisit. Unë mendoj që pasi kjo ngjarja zyrtare ndodh në kuzhinën e shtëpisë ku gjithë burrat janë mbledhur, mendoj që ka një vlerë të madhe ndikimi i nënave, i motrave dhe i grave në inkurajimin e faljes ose në inkurajimin e hakmarrjes. Po nga puna që ju keni me fëmijët, nga kontaktet dhe aktivitetet që zhvilloni me fëmijët e këtyre familjeve, çfarë konstatoni? Çfarë brëmose, çfarë ndodh në shpirtin e këtyre fëmijëve?
Në fakt, unë kam mbrojtur tezën e doktoraturës time duke studiuar fenomenin edhe kam studiuar kryesisht gratë dhe nënat e familjeve të ngujuara. E një nga të përbashkëtat, një nga karakteristikat e përbashkëtat të këtyre grave është mungesa e shkollimit. Në 90% të rasteve që unë kam intervistuar, nënat dhe motrat dhe gratë kanë pasur një arsimim 8 vjeçar, një pjesë dhe një pjesë tjetër edhe 4 vjeçar. E duke parë këtë gjë, duke parë mungesën e shkollimit edhe deri diku mungesën e ndihmës edhe të rritjes në shkollim edhe të fëmijëve të tyre, kemi kuptuar që një ndër gjërat që ne mund të bëjmë për të parandaluar fenomenin e gjakmarrjes është edhe që t'i bëjmë fëmijët që po rriten të kuptojnë që jeta ka vlerë. Kur fëmijët nuk shkollohen dhe gjithçka që ata mësojnë në ata ambientin e tyre hakmarrës është unë po rritem për të vrarë ose për të vrarë. Ky është kuptimi i jetës për ta. Duke dëgjuar këto gjëra nga goja e 10 vjeçarëve, djemve 10 vjeçar, për ne ka qenë një dritë alarmi që ne duhet të bëjmë patjetër diçka që këta fëmijë të kuptojnë që qëllimi i jetës nuk është të vriten apo të vrasin. Dhe ne kemi filluar në fakt një program pas shkollor dhe çdo ditë fëmijët mbas shkolle do të vinë në qendrën tonë që quhet Future Generation, edhe do të bëjnë detyrat e shtëpisë, do të ndihmojnë anglisht, kompjuter, sport, art, dhe duke bërë terapi të ndryshme në mënyrë që fëmijët të mund të dalin nga ai ambienti mbyllur hakmarrës i gjakmarrjes. Tendenca e familjeve që janë të përfshime nga ky fenomen është gjithmonë këto vitet e fundit paktën është largimi nga Shqipëria si rrugëzidhja e vetme. Nisur edhe nga historia juaj, nga përvoja juaj. Sa çliruese është një mundësi e tillë për një familje? A është kjo zgjidhja? Në fakt unë do të thosha që kjo nuk është zgjidhja e përhershme, por kjo mund të jetë zgjidhje e përkohshme. Por nga historia që ne kemi në fondacion me gjithë familjet që ne kemi, mund të numërohen me gishtat e një dore familjeve që janë dhënë azil në vendet që ata kanë kërkuar azil edhe mbrojtje. Për shkak se së paku Gjermania nuk po e njeh më fenomenin e gjakmarrjes dhe e ka shpallur Shqipërinë si vendi i sigurt i origjinës, kështu që gjithë familjet që kanë kërkuar azil në Gjermani janë duke u kthyer. Unë nuk mendoj që kjo është zgjidhja, unë mendoj që zgjidhja gjendet brenda nesh dhe mendoj që zgjidhja duhet të bëhet me anë të qeverisë shqiptare, me zbatimin e ligjit edhe me komunikim mes njerëzve. Në fakt ju që e njihni fenomenin dhe kushtet që ka sot Shqipëria për këto familje, si e gjykoni një vendim të shteteve për të mos u dhënë azil familjeve të prekur nga gjakmarrja në Shqipëri? Në fakt, për të folur drejt, deri diku është një vendim i drejt, edhe pse ne na dhëmb, për shkak se është abuzuar shumë me këtë fenomen. Ka pasur familje të cilat nuk kanë qenë në gjak edhe kanë marrë një vërtetim fals, duke pretenduar që janë në gjak dhe kanë shkuar për të kërkuar azil. Edhe duke qenë se numri ka qenë shumë i madh, unë kam konstatuar që përpara 3 vitesh ka dalë një statistikë. Shqipëria ka qenë vendi i dytë pas Sirisë që kërkonte azil në Gjermani dhe arsyeja kryesore për kërkimin e azilit ishte gjakmarrja. Ndërkohë që ne jemi koshient, jemi të vetëdijshëm që nuk është në këtë lloj shifrash ekstreme. Nuk është kaq e madhe sa të bëhet të vendosesh në vend të dytë për azil kërkues. Kështu që deri diku ata kanë pas të drejtë me mos sinqeritetin ton, duke deklaruar gjëra që nuk janë, por nga ana tjetër ne na dhëm duke parë rastet njëra pas tjetrës, duke i njohur që disa familje në të vërtetë janë në gjak, në të vërtetë rrezikohen në Shqipëri, të kthehen deri diku duket e padrejtë. Elona, në punën tuaj, në përmbushjen e misionit tuaj, sa mbështetje gjeni, qoftë nga strukturat e shtetit, shoqëria civile apo edhe komunitetet e tjera? Në fakt, ne kemi marrë kryesisht mbështetje nga vendet e tjera të Europës. Është një gjë e mirë që shoqëria civile në qytetin e Shkodrës bashkëpunon së bashku për luftën ndaj këtij fenomeni. Ne kemi arritur të kuptojmë që një gjë kaq e madhe edhe që ka jetuar kaq gjatë në histori, thon gati 500 vjet, edhe pas 50 viteve të diktaturës, arriti që të rizgjohej si një gjigant i fjetur brenda nesh. Kemi kuptuar që një aktor i shoqërisë nuk mund ta luftojë dot. Edhe është ajo sinergjia që krijohet ndaj të ardhurit së bashku, duke qenë një forcë më e madhe për ta luftuar. Kështu që kjo është diçka pozitive që
kryesisht shoqëria civile në Shkodër do të jetë më e gatshme për të bashkëpunuar, për të bërë diçka në ndalimin e fenomenit. Jeni shpeshherë e pranishme në aktivitete të ndryshme brenda dhe jashtë vendit, ju kemi parë edhe në Këshillin e Evropës për të përcjell, për të folë për historinë tuaj, për misionin tuaj e për të përcjell mesazhe. Cili është mesazhi më i shpeshtë që përcjellni? Mesazhi më i shpeshtë, edhe mendoj që është mesazh universal për njeriu, që njeriu ka nevojë ta di, është falja është dhurata më e mirë që një person mund t'i bëjë vetes së tij. Kur ne përpiqemi të qëndrojmë në hidhërimin ton, edhe në inatin ton ndaj asaj që dikush na ka shkaktuar, ndaj dhimbjes që dikush na ka shkaktuar, deri diku e ulim veten tonë në të njëjtin nivel me personin që na ka bërë dëm. Kur ne zgjedhim t'i presim të gjitha linjat edhe të gjithë fijet që na mbajnë lidhur me atë person, ngjitesh në një nivel tjetër edhe kupton që ajri që thith në atë nivel është më i pastër, edhe liria që ke aty është e pakushtëzuar nga kushtet e jashtme, po vjen nga brenda. Kështu që ky është mesazhi që ne mbartim edhe si kish, edhe që ne japim, është të falësh është burrëri, edhe trimëri dhe jo të marrësh hak. Elona Prroj, ju falenderoj që ishte e pranishme sot në emisionin Përtej Fasadës. Ju uroj mbarësi e sukses në misionin tuaj të pajtimtares. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi mbritur kështu në mbyllje të emisionit të kësaj jave Përtej Fasadës. Falenderoj Valmir Hysën për regjin dhe Nino Jakovën për montazhin. Bashkë do takohemi sërish javën e ardhshme me një tjetër të ftuar. Deri atëherë, miru dëgjofshim. Are you ready? Përtej Fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen Live Radio Shkodra.